Haide, mă stai. Bandiere zë vratër unë sot bashkë me Albinën ushtruam drejtën tonë bazike demokratike që është vota. Dhe sot natyrisht është fest sepse vendimarrja këtej qytetarëve tonë e s'ka gjë më të mirë e më të bukur se sa kur qytetarët vendosin për të ardhmen e tyre. Uroj që kjo ditë kaloj sa më mirë dhe njëtën kohë du t'i falenderoj gjithë të angazhuarit në KSZ, vëzhguesit, komisioneret dhe juve medjave që po bëni gjithçka që është e mundur që kjo ditë demokratike vërtet të fillojë të përfundojë si e tillë. Dhe në veçanti t'i uroj 41.000 votuesit që për herë të parë sot ushtrojnë drejtën e tyre demokratike në një shoqëri të mbarë të mirë. Ju falenderoj gjithë dhe e punë të mbarë. Thank you.